Çfarë men, çfarë mendoni në qoftë se një njeri ikën nga te, len televotimi, anullohet televotimi? Varet, sa dita, sa, kur ka qenë prime para dy ditëve? Të hënën, sot jemi e mërkur. Është, s'ka shanse nuk mu besoj largu se dikush në anullojnë televotim. televotimin. Mbase mund, jo. Thjesht nuk nuk Jo, largohet dhe anullohet televotimi. Është në një gjë kështu ekstreme. Vetëm se njerëzit votojnë. Mendoni Po, pra, kjo se është ideja, po, kanë Ermiona votuar do vetëm për dy ditë. shpëtoj nga publiku? Ose mund ndryshojnë tematikën e votimit. Nga kush doni që të largohet, kë është i preferuari dhe pastaj bëhet Mund ta sfida. bëjnë atë gjë. Jo. Nuk mund të bëhet atë gjë. Thjesht arsyetohet me personin që dhe më larguhet dhe që është në televotim, e thohet lutem shumë prit ma kare televotimin edhe shohim si shkon televotimi. Ma Po, mas as televotimit. kjo gjë nuk vlen. Jo, jo, mas televotimit, në qoftë se ti nuk ke dalë nga publiku e prep do me Mund dalë, të atëherë mund dalësh. Se hapet i televotimi i ri për diçka tjetër. Po kështu ka sens. Thjesht për mos, e, kështu ka sens, mos Sa me prish mungesë dinamikën respekti, po as normal. votave që kanë që janë pagu, Normal, normal. edhe as formatit që ka që Ose vazhdohet ajo si është, edhe ajo kush e lën për qefin e vet, kush del prapë. Ah, bukur do fusin dy tri. ishte, po, bukur do ishte, po se besoj se ndodh kjo gjë. Që me i televotim tresh të ikin dy vetë. Po s'besoj të iki ajo, Gresa, se Nga mënyra si po sillesh brenda që i thoshte Bujarit ku i kishte caktuar disa nga rrobat etj etj. Ishin shumë të prekur. Fakti që është dhe këtu jashtë duke pirë cigare këtej në lavanderia. Mua më duk sikur po jepte ato amanetet e fundit ose të kërkimet e fundit të rrobave nga seri, më po ikin tani më sill atë, Mirë, më mirë, sill se atë. këtu Ka kërkush nuk marr me dy javë zinxhira, ajo po Jo, s'punë. jo, jo. E di shumë mirë, ajo As diskutohet. ka katër për atë muhabet, po. ka dy javë kështu. Do dhe i pëlqen dhe çik drama. I pëlqen. Është ideja që në rast se e ke marrë si burrnesh, merre si burrnesh deri në fund. Maje, për faktin që do të dalësh, po dil me kokë lart, sepse bën rap edhe promovon ato kulturën e Po dhe street është pastaj style, bla bla. bulldogu i dikujt. Nuk do kesh fytyrë më bë dise këngë mbi unë du tim do ç'a të bëj unë etj etj. Se duhet ta marrësh dhe nga kjo pikpamje, që do dalësh atje jashtë. Prandaj kur hyhet këtu duhet me qenë vetvetja, Po, Bravo. sepse nuk mund të lush me veten. Edhe me atë që ke kriju deri më sot për një çështje loje. Edhe hajt bëhem protagonist me të mirë ose me të keq. Se do ishin gjithë Ke fitues shanse me zgjat. të asgjëje. Unë thash, unë më është dash 3 vite me amushmin e vetes me bërë një gjë Disa të tillë. njerëz hynë me skenar, sepse mendojnë S'ka, se Lazino prima poi arraglia, tha. Edhe ma ne, Diku- di që në, ma ne provojnë e ndryshojnë skenarin, se kur e kuptojnë që si zgjat, edhe bëhet edhe ma keq. Se improvizojnë, ma ne, se hajt, deri diku përpara e kanë përgatitur skenarin. Po pra, për të Dy batuta improvizuar i duhet din. eksperiencë, se improvizimi është gjëja më e vështirë. Po, një atë pra po E pra, se tham, me po, zbatu është shumë e thjeshtë. Po, një atë pra A, po tham. dy, a? Një atë thash pra edhe. A, më fal, se Sepse s'kuptova. përsërita që tham unë. duhet me pas shumë kujdes. Për veten rrath parë, njëherë, pastaj për lojën. U, nëne jeme. Në momentin Shumë, që unë as ajo do me çfarë mes me- thot me- për Adin, me të Po, cilin është, jashtë po. ka një Thuj, farë bëj një marrëdhënieje, improvizim. E Kushdo që, tmerrshme. Më shkatron, Atëherë ne se unë s'jemi di të kem, asgjë. i kam me skema E gjëra. jo, unë- Flas edhe Unë do futem brenda, më falni, do kisha shumë gjëra. dëshirë të rria dhe të dërdëllisja, po Ora është shumë gjumi? ftofët, kam ftofët, po. Edhe du të Qa bëj qetësoj, unë- qetësoj disa gjëra. Dy të bëj ca skema. Unë s'mundem me la pjatat në këtë moment. Koreografinë e radhës. Në këtë moment kam nevojë mu shtri. Do t'i bëj unë. Jo, jo, jo. Do t'i bëj Jo, unë. jena tre vetë. Si? Pse tre vetë? Jena Po i tre bëj vetë, jena unë, s'është Blerina problem. dhe Bora. Nuk po thot njëri gjë. Është Bora te pjatat, po ç'ka bërë Bora sot? Kariko. Ç'a ka bërë Bora sot? Nuk ka bërë gjatë se Bora ndoshta ka kuptuar që për tan javën do jetë te lavanderia, po lavanderia u kry, kështu që unë me Lavanderia është shumë bërë. lezet dhek do i shkoj i tham i Okej, tash me shumë bë mirë, se pjatat. unë sot vallai të bëra tualetin. Po ti të lutem pra, çfarë Shumë pjatë mirë, është po ti? po, thuaj Borës. Me të me unë e Blerina aty. Bravo, bravo, Bora, bravo i qoftë, se E, lavanderia bu gati. është bukur. Se ka po ka pi dhe i birë, di si është tani, flak. Si ta marrësh alkoolin lene? Ama, e di si është gjëja? Këtu sa më shumë kohë kaloj, aq më shumë kuptoj se kush janë ata njerëz të cilët realisht janë kështu Dhe jashtë. siç janë. Ah. Po. Për shembull, Bora pati me mua diskutim. Diskutim. Super domethënë, fake. Ndodhi ajo gjëja Po. aty me Hermionën që tha Po. ti ke ndenjë deri në 6 duke fol Po. për Në Indën. prime. Po. Më afrohet dhe më thotë s'është e vërtet, s'ka ndodhur ashtu, më thotë. Po. Ë, ti lem këto gjëra mbasi takuan vëllezërit. Po. Dhe ka diçka njeriu kur ekzaltohet dhe është në një moment ku e harron ku është. Po. Del vetvetja. Ë, s'është ashtu, s'është e vërtet, ndoshta unë ndihet tradhtuar nga Jona. Dhe më thotë Ose e kuptoj që nuk ishte mbretnesha e duhur për të bërë po, për të bërë bast. Po. Atje ka caktu borën te lavanderia. Dakord. Edhe mirë ka bo. Po. E bëj unë, Kështu i që laj kena unë. me I laj vetëm unë. unë e ti të I laj unë, ti i thanë. Vetëm sot. A mund është me mlani Laj ti unë i thoj. Po. Inder, e bëj unë me Laj ti unë i Blerinën. thoj, ose unë i laj ti thoj. Ë, Nuk shkoj pak kamë, unë se nuk jam kam ë, Indre, asnjë lloj respekt, nevoje. Po Vazhdo. po sholirisht. Se shtu jena krejt mundemi bo Po bora të lavanderia është ka Jo, jo, po është ka mos thuj që krejt i kemi bo se as nuk është Kena me krejt. bo, jo, nuk i kemi bo, Aha. tash mujemi bo, zemër. Po jo pra se mu më duket sikur janë të njëjtët ushtarë që bëjnë të njëjtat E di, me koreografi. zemër, po shka me bo, më vlla. Zemra, po qahem, po shkoj ta bëj. Po them që ki kujdes, sepse nuk ka fëmijë të njerkës dhe të nënës. Kaq e thjesht. Unë do t'i bëj se i bëj për qefin tim dhe për respekt për ty. Po ki kujdes se respekti se kanë gjithë. E di unë pse ta thot ajo. Kaq e thjesht. Borën. Sepse Bora të lavanderia lavanderia është. është super. Lavanderia është shumë mirë. Kur su konë ma mirë. Është super lavanderia, veç ideja është kur mbaron, mund të ndihmoj me diçka, se për shembull Ajo është punë pjatat, njerëzore mas nej. po, sepse Unë ju kom caktu pjatat, punë, i kryin që ato, shka doni Mirë, ekstra, mirë. nuk është faja mas nej pse s'ju nimojnë. mirë, është në mirë, po ndërgjegjen e ideja tyne. është për shembull unë Se edhe unë jam të i bo krejt punë, unë e E pi di, stallave po, e deri di të që tu. shoh, dhe Unë ndaj- vetit ja kum lënë bajën, na lot e baja s'ke. e di dhe ndaj po më vjen shumë banjën e kam bërë unë. Po dhe po, unë jam konë me Sarën. Po, po, Po një edhe 8 së lutem. Te banja do të them edhe një gjë. 8 së dysh do Adi. Të kuq zemër si gjaku. Te tualeti ka një gjë që duhet bërë, unë për shembull bëra pasqyrën, ato lavamanët, duhet banjo, po duhet kështu të heqësh plurat çdo gjë, do me thënë banja do një orë. Po e di. Nëse rrim më pak se një orë, s'është bërë tamam. Sara tha unë e laj, e laj natën që më konë e pastër për mëngjes. Se kështu Unë e s'mund është me lava. nejt gati, po. Unë e lava po duhet, se Po që tash ndryshe... mas, mas pendve, ti kemi pas lloqapet aty. E di, po duhet bërë. Banja ndaj po Yes. them. Unë e bëj shiko, këtë Faleminderit. javë, unë bëj dhit, do bëj living, do bëj pianon dhe do bëj tualetin mëngjes. Dhe dikush pastaj ta bëj tualetin dark. A do të Sara. bëjmë në Kë shpirt Sara. tualetin? S'ka gjë, jo, jo, shiko, do me thënë do bëj dhit mëngjes me donën, living, këtë pjesën e pianos, do bëj tualetin, se tualetin e bëj me qef, se dua ta bëj sakt, dhe pastaj Sara le ta bëj në dark, ama thuaj këtyre për shembull të ndihmojnë me pjatat, se pjata bën shumë. Dikush të ndihmoj me pjatat pastaj. Ai ka dhe cigare. Kam. Cigare. Ola, ti këtu e nisa cigaren? E kam pi, Këtu, këtu e ka nis. Jo, s'ka gjë, e kam pi kështu kur jena mbledh, për shembull, se Mbledhje, party. mbledhjet prindve. Party çdo javë, çdo ditë që rrjedhimisht. A je kështu ti për shembull, du me dalë në party unë me shoqe. Dil, Okej. se dalë edhe unë me shok, kam qep shumë. Besoj se ki problem. Yes, e kam. Ti diskutojnë aty qonë. Dhe pastaj vendosim. Ata jap të dy syt apo vetëm një? Në festival, ne janë 3 ditë. Vish vazhdon. Se nari kërkon kur rri që njetë. A kthehesh a s'kthehesh, mas ne është tjetër problem. Po më shku se nali kërkon. E di sa kohë kam më pa dalë në klub, As sa mirë, vite. Lumindri. Lum, Pse? Indri. As po folni mo? Ha? As po folni a? Po, ai e ka vendosur atë të vetën. 100% a? Po, mërë ti 100% kur i ka thënë du friends, mos ja mos shmene gotës. Po jo, valla atë ditë më ka jap ankth shumë Indri. Shumë ankth më ka jap. Unë kështu më të kallzu drejtën i urrej kësaj lloj burrash. Po është vendimi vetë ajo. Më bo më shku me fol në esan për këtë temë, mu i mu kap me to se bona shumë nervoz. Se s'e kum pranua si fjala ditë që e ka thonë. Më më bile më quj mik edhe më banjë, kështu mos mi. Po? Kap ka ankth. Shpirt. Ha? Jo, jo, është, është e tmerrshme, është. Sidomos kjo s'bën, s'bën sy më sy, e lem mund 10 milion shqiptar. Pra, Është e tmerrshme. I'm sorry, I love him, kështu a bedem që. Gjatë kohës që po e shifja, po thoja me vete... Sa keq u dalë. S'më besohet, po thoja që po më ndodh Ja, kjo gjë. Sikur je disconnected. Pra, a di ku është problemi? që veç ai del keq. Ai del, ai u dal shumë keq. Edhe unë e dashta boll boll kam qef Indrin mi po qëtu po me që ata o dash mi majt vendimin ashtu mu qu se kanë mi po shqiptar, inshallah jam gabim. I hope, një që shkum dasht edhe për Grejsën. Para dy dite që e s'kaloj, thesha, edhe shkum shkuj kom thonë, thesha shyqyr. Se s... Janë ca gjona që s'bohen. Janë ca gjona që s'bohen. Unë jam shumë kështu nashta që vetë nuk kom pas gjini femërore në shtëpi. Motër. E, kam një farë respektit ekstrem për femnat. E di. Edhe i mundu këtë jetën mos mi u bo dëm në isan shpirtërisht. Edhe këtë çdo san e foli para se me nis diçka. A bedin edhe ju kallëzoj për shembull për shka pe nisim, për shka pe bojmë, që shka do që bën ajo e din që unë unë për çatu unë ka bëj, mos më dal unë i keqi. Mos më thonë valla jo ti mashtrove. Që tash, dikon e ki që të pëlqen me kalu kohë me ta, dikon e ki që të pëlqen me, me qu jetë ose diçka, edhe i kallëzon fillim, jo mi rrejt, jo du, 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 mos i japë milion. Unë vetë që i dhash një premtim atë natë, vlajt, kur më erdhi, më tha që ishin të mërzitur, do me thënë që unë kisha qenë kështu. Edhe Unë i thash edhe Indrit, thash, që shko foli. s'qaj më, i thash, e kam Thash Indri shko foli. E kum shty me zor, mas ne u athu, ja çoj dorën kështu. kur i tha çfarë? Atë natë, atë natë me vllavin, A, dhe bësh edhe a i the ti? Shko shko foli. Po dhe ke përdu, po a din t'jalo, anë janë dhe ke lejt, thash lejt për qamën, po shko foli, thash, din bi men. A, ja pas ke thënë ti? Ai më tha që e mendova, kështu që s'po du më alo vetit, që e sigurt e ka menduar edhe ai vet, po ka ndoshta ka prit dikush. Po, ta shtynte. Ja, ja, po unë që unë për vetë unë kësaj kom thonë, në gjithë 5 marë, për shembull familjarët e vet, me dalë me fol, se është normale që unë si prind vet, as unë si isha një njeri, Po, një po që këndem qështu, qështu. Po nëse kisha fol me djali, isha konë ma okej. Se tek Po, e se e fundit njeh qikën duhesh pak. me jap dika. A beden është, është, është ligj. E pa shkruan. Po mes me ngjoftë, mes me fol me ta, dhe unë e kisha pas problem. Që ato i kom thonë një milion herë, a beden e respektoj mendimin e çdo sen, edhe më thonë ata jo, unë veç largona. Vllai im është 18 vjeç, ama është shumë i pjekur. Po është Edhe mashkull, e di Evident, që është- do t'i e kishte rënë në gjithsesi- sy, nëse nuk i kishte fol, do i kishte rënë në sy. Sa keq. E ish bo ala ma keq, unë vish doshta Po, po, e di. pak, pak. Jo, se mirë thonë, ke bërë. Në Gjakov me la. Po, mirë ke bërë. S'pi tham, se kene keq. Ishte dash. Unë i thash shko foli tamam, kështu kapja dorën burrash. Po, Unë për veti që ashtu kisha bo. po. Ndoshta për nisa për veti, tu në isha në gjitë nalt. Jo të ke du mi e lënë vëmendje, jo s'ka vëmendje, shu jam e ki bo mut, shko foli tash. Se është vllavi vet. Gjinjat të agosin për motër. I, i shoki jam i është në burg që 20 vjet. Shokin i shokit tam, s'e kam shokun e po. Du më të kallëzu që e kanë nguc motër. Ishte dash, po. Edhe unë, Unë e veç nisna për vetit, nashta unë e kam keq, nashta unë jam qështu i rritën në vlla, viden, edhe unë, edhe kena pak ai rrafshi. ë jo, janë disa Dugagjinit. gjëra që duhen. Unë isha ngjit para teje. Ti tu e çel derën, unë e isha ngjit s'ka fol me njerin. S'ka lidhje vëmendja, është vëmendja, s'është punë me lon vëmendje, këtu mu knaq, manesa, shko shuk jam se ki bo kakin aty. Shko fol me familjen. Jam pak i ashpër në kësi se. Jo, mendoj që janë disa gjëra që nuk janë shumë me të thënë, do me thënë janë më me... Me të dhone. Side effect. Ta jep, dush mi ditë vetë. Ama ishte, do ishte, do kishte qenë mirë, do kishte qenë pak më mirë, se di që... Mi u shnosh zemrën pak. Po. Që ato po thomë unë pak ma abedin kështu I care a lot. Abedin unë me, me lidhje që i kum pas, për shembull unë kum folë edhe me familjarët e vet, sado që s'kena pas kurrgjë serioze. At least mi ditë me po. konë arrin që i ka vet. Edhe mua prindrit e mi për shembull kur kemi shkuar në Angli, që unë nisa lidhjen me këtë çunin, nga që ishin mësuar me iden e këtu që nuk takohesh deri në momentin që gjëja është ë Zyrtare. Po. Dhe nga një anë është më mirë ashtu, por nga ana tjetër aty është aq botë e madhe sa që vetë mami donte të fliste me atë sepse Që unë mendoj që është ma mirë, unë mendoj që është ma mirë me ju kallëzu se njeri duhet me provu. Jena anë qatë vakt, nuk jena më në atë kohën që ta ka pru baba burrin edhe martohu me to. Edhe njerëzit s'janë më njëlloj. Po, tash ti duhesh me zgjedh vet, edhe ti nuk po. mundesh me të parën me ja qëllu. Inshallah, do Zoti këtë ja qëllojnë me të parën, po. po. Jo të gjithëve, jo të gjithë e kanë atë fat. Diku, po. diku i del e keqja mas 6 muaj, kështu që pse më po. vendos me çu jetë me dikon kur po. u mshef 6 muaj. Po, pra, po. Unë kam shumë histori të gocave, të shoqeve të mia, për shembull, që kanë qenë në marrëdhënie me çuna realisht shumë që kanë qenë e radhe, në radhë të parë të këqinj të vetes, pastaj kanë qenë të këqinj dhe me to. Po. Dhe duke u munduar që ta mbajnë të fshehtë nga të gjithë, je në një lloj kurthi që s'ke rrugdalje. Yes. Edhe Duhet prindi të paktën ta di me kë je, ku je, nëse s'të merr dot telefon. Mi ditë kam një thirrje. Të ditë, po pra, ndodh diçka. Sidomos për shembull në vend huaj tash ti që janë po, këtu. Se kurrë s'ja ke Sidomos në një vend që është shumë i rrezikshëm. Londra është shumë e rrezikshme. Shumë. Shumë dhe në qoftë se këtu për shembull njerëzit kapen, vriten, po kanë një shkas, një arsye. Ja, ja, këtu këtu ngjihem krejt. Aty e pa arsye. Këtu ngjihem krejt. Edhe kur gjuhem me najkon e di, po. me kondi na ka gjuhem, ty be kena pije, kena hongër me ta po. një javë më herët. Po. Në Angli po që të najt ta fut po dhe. Po, është shumë e vërtetë. Në Angli që të najt po. vjen indiani, zezaku, filoni, fisteki. Po. Ama, a me pare, s'ki pare, ta fut në zemër, zotë runa, beden, të pi, atje marrin edhe të lefar droga, se këtu ty be 2-3 droga i kena krejt. Këtu është aty... Me qato pishtyjnë. Në Gjermani është njëjtë. Në Frankfurt. Jo, jo, gjithkund në Gjermani. Unë jam konë në Frankfurt si New York më shku. Mazi. Dhe më thonë që kom pa në Frankfurt, e krejt njerëz nëpër rrugë të marrë shprica gjithçka. Do më thonë, vish, ishin do rrugë special për ta. A di farë ere vi ke qanë Po, pra duhet të jesh shumë e kujdesshëm. Për shembull, këtu mund të kapesh shumë thjesht me dikën në rrugë pse më shef. Aty duhet të kesh shumë kujdes, sidomos kur je gocë, sepse dhe fjala më e vogël që mund të thuash, ë të përndjekin, të bëjnë dhe s'merret vesh. Diona punës. Po. Anglia ajo është Po, se ajo në Angli rri, po. po. Ajo më ka lexuar edhe shumë konto e fup ja kam fshi me me skuter, po. skuter. U kon tu tu folën në telefon. Telefoni ja kanë marrë. Kap telefonin po, të dorës. Në Londër po kështu është. Në Londër. Vllavi vet, Bledja përshëndesim. Mreti. Vllavi vet. The ke unë rri, e bishi pështetën për muri, ku po. do që jam të nejt, që mu kun... Po, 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 po. Se Londra është... Tmerr. Ka ardhur... Sidomos if you look good. Of, po. E këta doken mirë këta.